Në verë, lajmi se Brukseli pezulloi fondet për bujqësinë për shkak të abuzimeve të shumta ishte si një rrufe në qiell të hapur për qeverinë shqiptare. Disa projekte të financuara si pjesë e programit i parë do gjetën me parregullsi të tilla si krijimi artificial i kushteve për të përfituar grante më të larta, lidhje të paligjshme ndërmjet ofertuesve, çmime të fryra, mosmbajtja e dokumentacionit original, investime të ndërtuara në një vend të ndryshëm nga kontrata e grantit, oferta false e të tjerë, shkruhet në letrën e Komisionit Evropian për qeverinë shqiptare që bëri publike portali oligarkia.al. Me shpejtësi, të gjithë aktorët dhe faktorët u përpoqën me çdo kusht ta minimizojnë efektin negativ. Ministri e Bujqësisë, Frida Krivca, e cila përgjatë viteve 2017-2021 drejtonte Agjencinë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, u përpoq ta relativizonte sa më shumë skandalin që sapo kishte shpërthyer. Lajmi vetëm ka qenë njoftimi për pezullimin e pagesës së radhës si një mas preventive e përkoshme e ndërmjetme nga drejtoria e përgjithshme në e bujqësisë në Bruxelles, e cila e ka marrë me qëllimin sqarimin e rrethanave në lidhje dhe citoj me sistemet e kontrollit për parandalimin e mashtrimit me faktor të brendshëm apo të jashtëm. Dhe në atë letër nuk përmendet fjala korrupsion. Frida Krivca mohoi çdo dyshim për korrupsion, por pavarësisht pretendimeve të saj, Zyra Evropiane kundër mashtrimit, OLAF, i dërzoi pak javë më parë prokurorisë së posaçme një raport të detajuar për abuzimet me fondet e BE-s. Raport që pritet të trondisë në themelje Ministrinë e Bujqësisë dhe institucionet bartëse. SPAK i ka nisur hetimet për abuzime dhe korrupsion me fondet, fonde përmes të cilave nuk u mbështetën fermerët, por njerëzit e fuqishëm të biznesit, politikan vendor apo emra të krimit. Romeo Nazarko ishte një emigrant i kthyer në atë dhe me dëshirën e mirë për të investuar në vendin e tij. Ndoshta nga të paktët që vazhdojnë të kenë një mendim të tillë. Por që pasi kthehen në Shqipëri, përplasen me terrenin e korruptuar nga i cili ishin larguar në kryet e erës. Por Nazarko, me profesion geodet dhe ekspert pronash, edhe pse e dinte që të merresh me bujqësi apo me kultivimin e pembe në Shqipëri është një industri pa fitim, ose sikur se i thonë një industri pa çati, ku dhe mund të humbasësh, pa marrë asgjë si kompensim, vendosi gjithsesi ta provoj. Jo edhe për faktin që në mes ishin pontet e Bashkimit Evropian dhe diçka në këtë aspekt në vendin e tij do të lëviste ndryshe. Por përballja e tij me realitetin rezultoi komplet e kundërt. 43 vjeçari aplikoi në vitin 2019 për të përfituar nga fondet e akorduara nga PE në kuadër të programit i parë 2, që u vinë në ndihmë fermerëve me qëllim për të mbjellë një sipërfaqe të madhe hektarësh me arror në vendlindjen e tij në Kolonjë, në tokën që i kishte lënë si trashëgimi gjyshi i tij. Por, edhe në një pjesë tjetër toke, që e kishte marrë me qira për një periudhë kohore prej 5 vitesh bashkë me një ortak. Edhe pse ishte i vetëdijshëm që fitimi nuk do të ishte kushtet disa çfarë, por ndërsa bëri aplikimin e parë, pranë AZBR, Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, për të përfituar nga fondet e BE-s, inxhinieri filloi të kuptojë se diçka nuk shkonte. Shpejt ai u përplas me burokracitë e para dhe me pengesa, të cilat sa vinin dashtoheshin brenda këtij institucioni. Sepse sipas tij, dokumentacioni dorëzuar në AZBR ishte në përputhje me ato të kërkuara në formularin për aplikim. U nga 12 pika të cilat ishin renditur në fillim për të plotësuar, papritur këto pika u bën 21 të tilla. Sot, pas 4 vitesh, Romeo Nazarko është i bindur se u skualifikua sepse nuk zgjodhi rrugën e korrupsionit. Por ndërkohë dëshmon se është një prej dëshmitarëve të OLAF, zyrës së BE-s, që hetoi abuzimet me fondet. Puna e pemtorës është një diçka që erdhi si rjedhoje e një pasurie të lënë nga gjyshi për 31 hektar pyrë dhe për të vazhduar dhe për të krijuar një sistem zinxhir prodhime të tjera u detyrova të futem kësaj historie. Prana AZBR-s në vitin 2019 u paraqita referuar një kontratë qiraje që kisha marrë nga Bashkia Kolonjë për 23 hektar tokë të cilën do mbjellnja pemtor të Aror. Aplikova në AZBR mbi bazën e një dokumentacioni fillestar që ata kërkonin, ku ishin 12 dokumenta,
Përgjigja e ardhur në, në korrik të 2020-s ishte një përgjigje me 21 pika që unë duhet të riplotsoja, ndërkohë këto 21 pika ishin ripërsëritja e pikave të dorëzuara dhe pika të reja shtesë. Por edhe pse pikat për të plotësuar u shtuan si kërputat, Romeo Nazarko thotë se nuk hoq i dorë nga aplikimi. Pavarësisht se koha në dispozicion për të dorëzuar dokumentet e reja pranë AZBR ishte shumë e shkurtër, ai tregon se u paraqit sërish pranë sporteleve të kësaj agjencie, me mendimin se këtë herë ai do të ishte një nga fituesit e grantit. Edhe pse lart e poshtë, siç ndodh në kafenet shqiptare, aty ku mëson më shumë për atë që ndodh brenda zyrave shtetërore, ishte dëgjuar se fondet shpërndaheshin kundër 30%-ve që çdo fermer apo agrikultor duhet të dorëviste zyrtarët e kësaj agjencie që kishin në dorë fatin ose jo të subvencionit të tij. Një akuz kjo, që tashmë pohetohet edhe nga prokuroria shqiptare. Ajo më duk një vërtetim qesharak, sepse unë pemtore do mbillja, nuk besoj që nga pemë do krijoja ndotje mjedis. U plotësua dhe kjo, më vjen një përgjigje e tretë kur më thotë që ju nga 21 pika nuk keni plotësuar 2 pika. I bëj një kundërpërgjigje ku i them që pika e dytë ndodhet në dosje, i vura një dispozicion, një fotokopje të dokumentit, kurse pika e parë që ata kërkonin ishte një kontratë nën qeraje nga bashkëpronarin. Romeo Nazarko nuk kishte nga ta dinte, ose të paktën për momentin nuk kishte krijuar dyshimin e duhur se e gjithë kjo sorovatje ishte një mënyrë që ai mos ta përfitonte grandin, ose të kuptonte që gjërat brenda AZBR-s lëviznin duke lyer atë që rëndom në gjuhën popullore quhet rrotën e qeves. Problemi sipas tij po bëhej një ngërç artificial i krijuar nga vetë zyrtarët e AZBR, të cilët i kërkonin një kontratë nën qiraje. Pasi arrita të plotësoj pikat, mora dhe vërtetim pranë agjencisë kontratës mjedisit, ku drejtoria ndodhej në Berat, dhe e dorëzova dosjen në protokoll brenda afateve. Mu kërkua një dokument, një shkresë E3 dhe pika e parë për cilën ata kërkonin një kontratë nën qiraje nga bashkëpunari, për arsye sepse toka është marrë me qira për nëse në nga bashkia kolonjë nga dy ekspertë, jemi të dy ekspertë, dhe duke qenë se pranë AZBR-s nuk mund të hapësh dot dosje me dy emra, nuk e dorëzova, por dorëzova një deklaratë të dytë, pasi kisha dorëzuar një deklaratë të parë nga bashkëpronari i cili binte dakord që unë të aplikoja, të merrja fondin, ta zhvilloja dhe në fund fundit prap ajo ishte në bashkëpronësi të dy personave. Edhe pse Romeo Nazarko u përpoq të plotësonte të gjithë kushtet, sërish përgjigje e fundit e mbërritur nga AZBR ishte refuzuese. Edhe pse pa kuptueshme nga ana e aplikuesit, që mendonte se ndodhi përballë një rasti të paprecedent, por dhe të dyshimit në rritje, se brenda kësaj agjencie, grandet jepeshin në bazë të pëlqimeve apo mos pëlqimeve që kishin këta drejtues. Një situatë paradoksale për të, ku mendoi se vlera e investimit nuk shkonte më shumë se 20.000 euro. Vetë udhëzimi i formatit të kontratës që rasti ishte miratuar nga Ministria e Bujqësisë, nga institucioni i cili na pengonte, që ne na pengonte drejt në dhënies me 9 qira. Aty kuptova që këta kërkonin më fusin në një ngërç që unë bëja një shkelje, pasaj të më kapni më vonë që të më thoshin gjo, ke sjell një kontratë në një qiraje për cilën ti nuk do ta jepni, pasi pengon kontrata e qiras së parë me bashkinë. I gjendur në një situatë të tillë, Romeo Nazarko kërkoi takim me drejtuesin atë kohë të AZBR-s, Frida Krica, e njëjta, e cila më pas do të mbrohej nga kryeministri Edi Rama në krye të Ministrisë së Bujqësisë. Por sipas Nazarkos, zonja Krica as nuk dënjoj të atakoj apo të dëgjoj pretendimet e tij, por e përcolli në të njëjtën zyrë drejtorie brenda AZBR-s, ku ai kishte marrë më herët përgjigje refuzuese në lidhje me aplikimin e tij. Duke u nisur nga katërt ato përgjigje, u detyrova të kërkoj takim pranë zyrave të AZBR-s me drejtoreshën e përgjithshme, me Frida Krivcën. Mundesh të shkoja tre herë, asnjëherë s'më ka pritur nga këto. Po më ka dërguar, më drejtonte ke drejtori i pranimit të projekteve, gjë të cilën atje nuk doja të vija sepse Shqipëria është vend i vogël dhe pak a shumë diskutohen për kafe, kush është personi që diskutohen për përqindje, sa përqindje do japësh, dhe unë këtë mundësi s'desha të jepja. Do më që unë nuk kam ndërmend të japë në një përqindje, pasi nuk është se ishte në një projekt që unë të ofitoja. Unë kam ikur nga kolonja sepse atje sfitohet. A ishë një projekt për të nëzitur një investim në zonë, ishë një sistem zinxhir për të zhvilluar diçka aty, po jo se unë do fitoja në një, sepse ne edhim që nga bujësia nuk është se fiton gjithë në humbje tani. Gjithsesi,
Romeo Nazarko bëri dhe një tentativë të fundit, me qëllim për të kthjelluar zyrtarët e AZB-s, se kjo që po bënin nuk ishte as pak e ndershme. Aq më shumë që këto ishin fondet e qytetarëve të bashkimit evropian, të cilat duhet të menaxhoheshin në mënyrë korrekte. Gjë që me sa duket, drejtuesit e AZB-s e kishin harruar dhe po i përdorin apo i shpërndanin sipas interesave dhe miqësisë së tyre. Apo dhe për qëllime elektorale. Kështu Romeo Nazarko, në një tentativë të fundit, u takua dhe me një nga drejtorët e agjensisë, të cilit ia shprehu hapur dyshimin e tij, se grandet po shpërndaheshin kundrejt rushvetit. Mbasi nuk më priti për të tretë drejtoresha, ju detyrova të shkoj ke drejtori i pranimeve dhe më tha që nuk duhet kontrata në qeverisë, vura në dispozicion bazën ligjore, thash nuk duhet, për mendimin tim, nuk duhet, kështu që më lini të dyshoj ato që diskutohen jashtë. Në për kafe ne që ju doni pjesën e përqindjes, bakshishit që unë të shpallën fitusë. Por tek se e kishte fjetur mendjen, që kjo punë ishte mbyllur këtu dhe nuk mund të shkoj për para me kokëporci, duke bërë zapping në televizor. Romeo Nazarko, undesh me një nga emisionet që kishin lidhje pikrisht me suksesin që si pas agjensisë e zhvidimit rural dhe bujësor, ishte arritur si pas tyre, një nga përfituesit e shumë të grantit. U shkëputa një ditë bukur në emisionet që zhvillohen në një nga emisionet në Shqipëri, histori suksesi. Ai emision më ngacmoi dhe i dërgova një SMS drejtues të emisionit, i cili për fat mirë, për mendimin im, ia çoi forward drejtoresh mesazhin dhe më desh të nesmën të telefononte sekretarja e drejtoreshës. Ashtu sikur se dhe u caktua, takimi me drejtoreshën e AZB-s Frida Krivca u zhvillua të nesër sipas orarit që kishin vendosur dhe më herët. Por, edhe pse priste që në këtë takim të kishte një reflektim lidhur mbi shqetësimin e tij, për përjashtimin nga aplikimi, e kundër të ndodhi. Si pas Romeo Nazarkos, drejtoresha AZB-s ngulmoi në të vetën. Madje, nuk u morë pare me çështjen e tij, por ishte më shumë e interesuar të dinte se kush ishin personat që kishin folur për përqindjet që merreshin brenda AZB-s në këmbim të granteve të BE-s. Në të nesmen e mesazhit më telefonon sekretare kur më kërkon një takim, ku drejtoresha kërkon një takim. Jam paraqitur në datën dhe orën e takimit, me dosin gjithmonë me vete. Mbas 2 ore gjysmë, drejtoresha ngriti pretendimin që dhe kërkon të emrat të personave, gjë që atë mundësi si a dashë, s'kam për t'ja dhe njëriu, që kërkon të emrat të personave, se kush ka thënë që unë duat 30-20%. Por Romeo Nazarko nuk e la me kaq. Ashtu si kurse ja pahoj jetë në zyrë, a jenë bajti deri në fund fjallën. Fill pas kse bisede, që thjesht i përforcoj bindjen, që fondet e i partë dy për fermerët po keqë menaxhoheshin, a i ndërmori një tjetër nismë. Të herë, duke i shkruar vetë zyrës së Olaf, ku e vinte në dieni se në Shqipëri këto fonde, ishte dyshime se nuk përshkonit e këfermerët e vërtet, por ishin produkti një korupcioni mavor. Ja dha, i thash, në qovë se ju mendoni që nuk doni 30-20%, ja u keni dosje mbi tavolinë, dosja ishte e qartë, në gjithë dokumenta që ju keni aty, i kam edhe unë këtu, në jep një ba ose bazën ligjore ose aprovoni dhe unë të besoj që ju nuk doni 30-20% të shumës ashtu siç përflitet jashtë. Ja vura në dispozicion dhe drejtoreshës emailin që unë do të drejtohem me email kësaj zyre, e cila ndodhet në Bruxelles, dhe që ju drejtohem me 5 sheshna. Jam Romeo Nazarko, kam bërë këtë aplikim, jam refuzuar me kushtet të panevojshme, për mendimin tim aty ka korupcion, në qofë se ju nuk ndërhyni jini të lidhur i një pjesë e këti korupcion. Përgjigjen nga zyra Olaf, e hetimi të fondeve të BE në Bruxelles nuk do të fononte. Romeo Nazarko thot, që ata e telefonuan dhe u interesuan lidhur mbi denoncimin e tij. Më 4 maj 2021, inxhinieri thot se në aplikacionin Skype, u lidh në Bruxelles me dy hetues të Olaf, të cilët dëgjuan historinë e abuzimit me fondet e programit të ndihmës për bujqësinë part 2 dhe agjencinë për zhvillimin bujqësor dhe rural AZB-r. Domethënë ka shkuar një kosa rreth 20,000. Dhe duke qenë se këta hyn në xhepin tim, dhe tani nuk ngjelej gjë tjetër vetë se ti drejtohesha Olafit tash gjithmonë jo për të kualifikuar dosje, sepse nuk Olafi nuk kualifikon, Olafi vetëm heton. Por denoncimi Romeo Nazarkos do të shërbente vetëm si fillese një hetimi që do të nëzjetë të zbuluar tashmë korupcionin e zyrtarve të agjensisë e zhvidimit bujësor dhe rural me fondet e bashkimit evropian. Por, edhe një listë gjatë njerëzish, pranë pushtetit, të cilët ishin ushqyer me taksat e qytetarve evropian.
midis tyre dhe personazhe të dënuar për vepra penale të ndryshme, të cilët ishin larguar nga postet e tyre zyrtare pikërisht për shkak të lidhjeve të tyre me krimin. Por, që pas largimit nga dekriminalizimi, pushteti nuk i kishte lëshuar, por i kishte mbajtur të lidhur fort pas prerit të vet, duke u dhënë tashmë grante të Bashkimit Evropian. Edhe pse shumë pak, ose as pak prej tyre, ishin lidhje me bujqësinë apo vetë skemën për të cilën ishte ngritur nga BE, projekti i Part 2. Por çfarë është programi i Part 2 prej 94 milion euro, dhe si AZBR u shpërndau këtë grant klubit të miqve të pushtetit, deri aty, duke i ndërruar dhe drejtimin e fondeve, të cilat nga qëllimi për të ndihmuar fermerët e vegjël të mesëm, shkuan për bujtina dhe restorante, disa prej të cilave nuk u ndërtuan kur, dhe biznesmenët e oborit të qeverisë. Vetë programi i Part, i iniciuar që nga viti 2018, supozohet se është një mbështetje financiare për bujqësinë dhe zhvillimin rural nga fondet e BE-s. Të paktën, ky është qëllimi i shkruar në letra. 75% të këtij fondi e asiston Bashkimi Evropian dhe 25% e mbulon qeveria shqiptare. Pra, nga 94.6 milion euro, 71 milion euro vlerësohen se janë kontribut nga Komisioni Evropian dhe 23.6 milion euro janë donacion nga shteti shqiptar. Por ndërsa Shqipëria ishte bërë gati këtë vit të përfitonte grantin e tretë të projektit i Part, Komisioni Evropian, në mënyrë jo dhe aq të papritur, vendosi pezullimin e këtij projekti. Në dyshimet për korrupsion në fondet e dhëna nga BE për bujqit dhe fermerët dhe apera në shpërndarjen e tyre, duke pezulluar kështu të paktën përkohësisht grantin e tretë për 146 milion euro. Kjo, dhe pas një hetimi që ndërmori OLAF, zyra evropiane kundër mashtrimit. Dyshime që mund të çojnë deri në pezullimin e programit i Part 3, ku ata që rrezikojnë të jenë më të humburit, janë fermerët e vërtet. Ata të cilët të vetmen mundësi që kanë për zhvillimin e tyre, janë këto fonde. Por le të shikojmë rreth kush janë disa nga përfituesit e këtij projekti, dhe cila është lidhja e tyre me qeverinë aktuale. Ky është Elvis Roshi, dikur kryetari i Bashkisë së Kavajës në vitet 2011-2016. Zyrtari që fshihte 5 emra, i cili u largua nga detyra pas zbulimit nga Prokuroria e Tiranës të skedës së tij kriminale jashtë Shqipërisë. Kryebashkiaku, që pas të dhënave të mbërritura nga organet e drejtësisë në Zvicër dhe Itali, ju ndërpre mandati për shkak të falsifikimit të formularit të dekriminalizimit dhe fshehjes së një dënimi të dhënë nga drejtësia në Itali për veprën penale të përdhunimit të kryer në vitin 1995. Roshi, që më pas u dënua nga gjykata e Tiranës me 60 orë punë në komunitet për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Por që duket se ky dënim dhe këto precedent penal nuk e penguan as pak Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, t'i jep të dy grante të mëjme, pavarësisht se personat e dënuar për vepra të rënda penale e kanë të ndaluar të marrin fonde shtetërore apo të partnerëve evropian. Sipas të dhënave të siguruara nga emisioni në Shënjestër, edhe pse Roshi deri këtë kohë nuk njihej për pasionin e tij për bujqësinë, ai nuk e pati as pak të vështirë të përfitojë si fillim një grant të mirë nga AZBR. Me ekstraktet rezulton se në vitin 2019, ai ka themeluar kompaninë Cavalion, dhe po në këtë vit, ai ka aplikuar në AZBR në programin i Part, ku fillimisht ka fituar një grant prej 70.189 euro, me qëllim ndërtimin e një sere diellore. Fill pasi fitoi këtë grant, ai aplikoi sërish në AZBR dhe mori në vitin 2021 dhe një grant prej 180.309 euro. Të herë, me qëllim rekonstruksionin e një godine për transformimin në bujtin. Por ndryshe nga sa përfitoi fondet, Roshi dikur ish Benjamini, kryeministri i Rama, duket se nuk i përdori fondet për qëllime për të cilat i kishte marrë. Por Elvis Roshi nuk është zyrtari vetëm i lidhur me pushtetin aktual që përfitoi nga grantet e BE-s për fermerët. Gjeni Gjikuria, administrator e kompanisë Cost to Cost, përfitoi rreth 204.000 euro grant për restaurimin e 5 banesave në fshatin Dërmi, të cilat do t'i shndërronte në bujtina. Gjikuria është bashkëshortja e Florencë Gjikurisë, një biznesmeni i njohur që e krijoi kompaninë në vitin 2009 bashkë me Jorgji Rucin. Kompani që ka ndryshuar disa herë aksioner, por që tashmë zotërohet në masën 100% nga Gjeni Gjikuria. Agjencia për zhvillim bujqësor dhe rural i ka kërkuar kompanisë Cost to Cost të kthejë paratë përfituara, por kompania ka refuzuar. Ndaj për këtë arsye AZBR i është drejtuar gjykatës me qëllim marrjen mbrapsht të parave. Mënyrë kjo, me sa duket, për të minimizuar përmasat e skandalit, që tashmë po hetohet nga SPAK, jo vetëm pas raportit final të OLAF që kanë dëduar prokuroria e posaçme, por dhe pas kallëzimit të nismës thurje. AZBR konfirmoi për emisionin në Shënjestër se u ka kërkuar kthimin mbrapsht të parave 17 personave apo subjekteve që kanë përfituar në shkelje, ndërsa në total
janë evidentuar me problematika 82 përfitues. Subjektet përfituese të programit IPART 2, për të cilat pranë gjykatës administrative të shkallës së parë Tiranë, janë hapur procese gjyqësore për kthimin e shumave janë: Fiqiri Sinani, person fizik; Aldo Jakupi, person fizik; Brisilda Blido, person fizik; Mirjana Godeni, person fizik; Lorag SHPK; Mirjan Alka, person fizik; Naim Karaj, person fizik. Për mos përmbushje të detyrimeve kontraktuale, Abbas Pere, person fizik; Pasilaj Gjufka, person fizik; Coast to Coast SHPK; Perla dhe Aura SHPK; Erind Hajdari, person fizik. Kërkesë për kthim shume nga kontrollet administrative. Subjektet përfituese që kanë kthyer fondet pas janë hapur çështjet gjyqësore janë: Kavalion SHPK, Agrotech Farm SHPK. Bashkëlidhur gjeni listën e cila përmban të gjithë subjektet që ju është kërkuar kthimi i shumave, totale apo pjesore, para pagesa për shkak të shkeljeve të kushteve të kontratës, programit, që nga implementimi i programit i parë deri më tani. Vetëm disa nga subjektet e përmenduara më lart janë debitor, pasi u kanë përfunduar afatet administrative për kthimin e fondeve, kundrejt tyre kanë filluar procedurat ligjore për kthimin e fondeve. Dyshimet se fondet e IPART u grabitën nga njerëz me të shkuar kriminale, është edhe fakti se nga 510 kompani që aplikuan në AZBR, 126 kompani rezultojnë se i përkasin kse kategorie: njerëz me të shkuar të errët apo të lidhur me politikën, si dhe bizneset falimentuara dhe skema nepotike familjare për fitimi. To janë prova që në disbursimin e fondeve të IPART ka pasur korrupsion. Por lavë bërë një vizit blitz në zyrat e AZBR-s, ka sekuestruar celular dhe kompjutra dhe janë pasqyruar në 10 raste të përfituesve nga skemat e IPART që kanë qenë kryetar bashkie, firma që është dënuar për mashtrimin e inceneratorit që ka qenë përfitues e skemës së parë, dhe shumë përfitues të tjerë që janë denoncuar. I shkreu i sindikatës së fermerëve, Eduard Sharka, thot më tej për emisionin e Shënjestër, duke renditur arsyet se fermerët e vërtet, ata që janë të regjistruar, e kanë thuajse të pamundur të përfitojnë nga skema i partë, ndërkohë që të vetmit që kanë përfituar janë kompanitë e mëdha të biznesit të lidhura edhe me pushtetin. Ndërsa qëllimi i parë është të ndihmojë fermerin e vogël dhe të mesëm. Në lidhje me përfitimet nga skemat i parë, do të thosha që ligjërisht është e pamundur, sepse që të aplikosh në skemat e parë nuk mund të aplikosh me NIP fermeri. Pra 70.000 që janë pajisur me NIP fermeri, ligjërisht e kanë të pamundur të aplikojnë në skemat i parë. Në skemat i parë aplikojnë vetëm ata që janë pajisur me NIP tregtar, dhe kjo ka përjashtuar fermerët e vegjël dhe të mesëm nga përfitimet nga këto fonde. Por lidhjet e përfituesve të IPART me pushtetin janë nga të dyja krahët e politikës. Sipas portalit amfora.al, Libonike Nurellari dikur ishte një këshilltare bashkiake në Bashkinë Poliçan për Partinë Demokratike, e cila që prej vitit 2006 merret me breshtari dhe tregtimin e verës. Në programin IPART, ajo rezulton se mban rekordin e granteve të përfituara me 4 projekte të mbështetura, me vlerë totale 383.185 euro, duke u cilësuar një rekord më vete përsa i përket përfitimit të këtyre granteve. Por i shkreu i sindikatës e fermerve zbulon dhe një tjetër skem zhvatje me fondet e IPART, atë në përmjet zyrave të konsulencave, që si pas ti nuk janë askush tjetër, përveç se zyrtar të AZBR-s. Në rast se do kishit mundur të verifikoni disa dosje të përfituesve në skemat e IPART, atje do të gjeni fatura konsulence me 20% të vlerës investimit, që do të thotë në rast se investimi është 500.000 euro, do të gjeni fatura konsulence me 100.000 euro. Këto zyra, këto të lidhura me AZBR-n, përveç se merrnin këtë 20%, por e kanë marrë edhe të zbardhur në kuptimin e kanë marrë edhe në rrugë gjasme legjitime. Vladimir Çela është një fermer, i cili as nuk ka pasur mundësin të aplikojë në programin i partë. Dhe kjo, jo se ai nuk ka dashur të bëjë një gjithë të tjilë, as sepse ai nuk e do tokën, por sepse procedurat edhe dokumentet që kërkohen janë të atila, sa ai nuk do të kishte kur mundësi të aplikonte. Dëshira shumë e madhe se këto serat ne punojmë me shumë vështirësi se janë serat të viteve 85. Jo, nuk kemi aplikuar. Për arsye, për shembull, se duhen dokumentacione, koha nuk na premton, duhen bërë projekte, gjëra.
duhet dhe financim nga vetë fermeri, ne ishë 60-20%. Nuk mund të iki unë dhe të merem dokumentacionit të lekte, se kur vijun këtu, ka probleme tjera pas taj bima. Ka punë të veta bujësia, ka procedurat të veta, edhe nuk arrim dot se ka goxha procedura dokumentacionit, çfarë kemi duar dhe nga të tjera. Çela është një fermer që jeton me tokën në zonën e Karbunarës në Lushnje. Edhe këtu, nuk mund të thuash që toka nuk prodhon, apo se në fushën e Myzeqes, të cilësuar dikur si hambari Shqipëris, nuk ka njerëz punëtor. Nëse i shikoni këto toka djerë, mos mendoni që këtu nuk ka fermer. Mjafton të vish këtu, në këto toka, në fund të sezonit, dhe të shikosh se si prodhimi hidhet kanaleve, sepse nuk ka treg shitjeje, për të kuptuar se si fondet për bujqësinë në Shqipëri përfundojnë tek një grusht shokësh të lidhur me pushtetin. Kur e pyet Vladimirin nëse din do një fermer tjetër që ka përfituar nga grantet e IPARD, a i thot gati me siguri se të paktën në zonën e ti nuk një ndonjë të tillë. Unë qa diktu asë një në zonën time, edhe më tutje për shumë, një fermer që të ketë aplikuar ose të ketë bërë një serë nga IPARD. Nuk ditë që më të brejë gjithë edhe për këte serë ka bërë IPARD, që ka aplikuar dhe ka fituar. Nuk ka. Kush i ka fituar, dihet se kush janë. Unë po ta kisha fituar, unë dihet që unë jam fermer prej 30 vitesh. Unë nuk kam përfituar. Si pas ekspertit të bujqësisë, Eduard Sharka, edhe vetë fermerët janë të bindur se ata nuk kanë asnjë mundësi për të përfituar nga këto grante. Ajsa dhe ata, edhe pse e din që ndërprerje e fondeve të BE-s është në dëm të tyre, janë më të lumtur që këto grante të mos vazhdojnë, se sa të shpërndahen në këtë formë korruptive të deri tanishme. Mas dalis së skandalit të abuzim me fondet i part dhe mas kontrolit të Komisionit Evropian në përmjet zyres Olafit, fermerët thanë më mirë të ndërpresin mas vendimit të Komisionit që i pezulloj, sepse ne s'kemi përfituar që. Sepse të përfitosh nga skemat i part, duhet t'jesh biznes, duhet shkosh në studio, që japin konsulenca, duhet bësh një plan biznesi 5-10.000 euro. Por kur kanë kaluar afro 3 muaj nga pezullimi i fondeve të IPARD 2, dëmi duket i konsiderueshëm. Por a janë këto kompanitë vetëm përfituese në shkelje, apo ky është vetëm fillimi i hetimit të nisur nga SPAK? Ajo që ngre dyshimin se fondet e IPARD u grabitën është edhe fakti se nga 126 kompani të marra në analizë, 50 prej tyre rezultojnë se janë krijuar pikërisht në vitet 2018-2021. Koha me disfidimit të aplikimit të programit i partë në Shqipëri dhe periudës, kur zyra Olaf në BE, nis hetimin për mashtrim me këto fonde, ndërsa të dhona të regojnë se parate i partë në pjesën më dërmuese të tyre, kanë shkuar të kompanit e mdha në treg. Më dje, ka raste kur subjektet të ndryshme kanë përfituar edhe 2 apo 3 grante nga fondet e BE-s. Parimi i shpëndarës të telefonëve është kush aplikon i pari, përfiton i pari. Në 2022 aplikuan 6.000 fermer për të përfituar në blektori dhe vija ku që ishte të numri 3.000. Fituan 3.000 që aplikuan të pare. Në skemën e naftës, 15% edhe pse u shpallën fitus, kishin aplikuar brenda afatit, plotësonin kriteret, por mbaroi fondi dhe nuk përfituan. Bujqësi pa ndihmën e shtetit është postulat botëror, nuk ka në asnjë vend të botës. Midis përfituesve të mëdhenj të fondeve të IPARD, janë dhe dy kompani lider në fushën e tregtimit të qumshtit dhe të nënprodukteve të tyre, të cilat kanë përfituar respektivisht nga 924.000 dhe 799.000 euro grante. Ku sipas ekspertëve, pjesën më të madhe të fondeve të përfituara e kanë marrë pikërisht këto kompani që janë të lidhura me pikët e grumbullimit dhe fabrikat e përpunimit të qumshtit. Ndërkohë që fermerët të cilët prodhojnë 95% të qumshtit në vend në fermat e vogla, pothuajse kanë të pamundur të përfitojnë nga fondet e IPARD. Por çfarë do të ndodhë me bujqësinë shqiptare dhe fermerët? Në rast se Komisioni Evropian dhe BE në këtë rast vendos përfundimisht të mbyllë robinetin e fondeve të IPARD. Në sektorin e bujqësisë është një dëm shumë i madh. Ka qenë i vetmi financim për të ripërtritur teknologjinë apo për investime në bujqësi. Ndërkohë që standardi i Ballkanit është 3.5% të shpenzimeve buxhetit shtetit shkojnë për mbështetjen e fermerëve, në Shqipëri 0.5%. Këto fonde kanë qenë oksigjen për sektorin e bujqësisë, pavarësisht se s'kanë përfunduar të fermerët e vegjël dhe të mesëm, por si sektor kanë qenë i vetmi financim për investim. Tashmë fondet e IPARD dhe abuzimi me to
kanë përfunduar në dy herë spak, që ka nisur një hetim mbi përgjegjësit. Ndërkohë që lëvizja e parë mbi këtë skandal të përmasave të tilla duket se ishte politike, kur në muajin shtator kryeministri Edi Rama largoi nga dikasteri bujqësisë ministren Frida Kripca, e cila në vitet 2017-2021 ishte drejtuese e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Vetë ministre e bujqësisë Frida Kripca, nga foltori e parlamentit pa kohë para se të shkarkohej nga posti i ministres së bujqësisë, i quajti të pavënda akuzat për abuzim me fondet e i part 2, dhe si pasaj, akuzat e opozitës për abuzimet me fondet e Bashkimit Evropian, ishin një sulm ndaj sektorit të bujqësisë dhe plektorisë. Çdo fjalë u përdor nga opozita si barut me qëllimin e vetëm për t'i vënë flakën gjithçkaje të mirë të ngritur në këto vite. Hidheshin topat e baltës një nga një mbi institucione, mbi procese pune. Këtë fjalin topat e baltës e kemi dëgjuar dy javë të fundit nga lideri në kushe disa herë. Zonja Kripca, së pari, a kanë identifikuar shërbimet e Olafit, një skem korruptive me fryrje kostosh 30-50%. Për çfarë duhet mbi mua turp? Që për 8 vite i keni dalë për zot një afere korruptive? Se kështu e bët edhe për inceneratorët, këtu ke frikë të flasësh në parlament se duhet mbi mua turp për korrupsionin tënd? Për ekspertin e bujqësisë Eduard Çarka, ky është vetëm fillimi i një hetimi që mund të marrë me vete shumë emra. Deri më tani, hetimi nisur nga BE është ndalur në vitet 2014-2020, ku në mesin e kësaj periudhe, PAZHBR është drejtuar nga Frida Kripca. Në kuadrin e fondeve IPA që për vitin 2021-2027 janë 14.4 miliard euro për Ballkanin Perëndimor, nuk do të ndahen më siç janë ndarë që të ndarë me kuota për vendet përfituese, por do jenë mbas performanceve të vendit. Nga hetimi i Olafit kanë rënë kredibiliteti i gjithë institucioneve shqiptare të akredituara për disbursimin e fondeve i parë. Është dashur vite për të akredituar AZBR-n si institucion për menaxhimin e fondeve të i partit. Por pezullimi i fondeve të i partë është vetëm fillimi i halleve të pambarim të bujqësisë shqiptare, që edhe pa këtë lajm as pak të këndshëm, ishte mjaftueshëm e lodhur nga problemet e veta. Sipas informacioneve të siguruara në rrugë zyrtare, fillimisht Olaf, zyra për hetimin e mashtrimit në BE, dorëzoi në muajin qershor 2020 një raport paraprak pranë prokurorisë së posaçme. Një raport i detajuar që fliste për abuzimet që ishin kryer me fondet e BE-s. Por për më shumë se 2 vite, SPAK dremiti mbi dosje dhe në finale vendosi të shpallë mos kompetencën dhe t'ja pasoj topin prokurorisë të Tiranës. E fundit konfirmoi se mbi aktet e shpalljes së mos kompetencës nga SPAK ishte regjistruar një procedim penal në lidhje me programin i part 2 më 17 nëntor 2022. Nga ana e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, mos kompetenca është shpallur pasi kanë munguar elementet e veprave penale të korrupsionit pasiv. Parashikuar nga neni 259 i kodit penal, procedimi penal është regjistruar për akuzat e falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyrës, të parashikuara nga nenet 186 dhe 248 të kodit penal. Deri në këtë fazë të hetimit nuk ka persona të cilëve u është regjistruar emri në regjistrin e njoftimeve të veprës penale. Por teksa zhvillimet po bëhen gjithmonë më interesante. Zyra e BE-s në Tiranë konfirmoi më 19 korrik se i ka dorëzuar Komisionit Evropian disa zbulime që kanë lidhje me dyshime për korrupsion me fondet e saj për bujqësinë shqiptare. Hetimet e Olaf që çuan Komisionin Evropian që të ndërpresë për momentin lëbrimin e granteve deri në marrjen e raportit përfundimtar të hetimit nga kjo zyrë. Si mas parandaluese për mbrojtjen e interesave financiare të Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian ka ndërprerë përkohësisht rimbursimet ndaj autoriteteve shqiptare për shpenzimet e kryera në kuadër të programit i part 2. Thënë që e ardhmja e Shqipërisë është turizmi dhe bujqësia, por në sektorin e bujqësisë politikat kanë shuar në regres. Sot në bujqësi punon një brez që është mbi 50-at, edhe janë me gishtë dhe dorës të rritë që shkojnë për të zjedhin për të punuar në sektorin e bujqësisë sepse mungojnë incentiva. Por ndërsa u ndesh me refuzimin e AZBR, por këti mundësuar grantin që do t'i shërbente për të rritur pemtoren e ti në ERSEK, Romeo Nazarko thotë se ai nuk hoqidor nga projekti i tij, por ai nuk ndihet as pak i lumtur që Komisioni Evropian pezulloi fondet e i partë për fermerët, edhe pse mund të thuhet që ai ishte nismëtari i një kallëzimi
që më pas do të kthehin në një hetim nga Olaf. Domethënë nuk është se u ndjeva mirë që fondet u anulluan, por edhe që të ndihesha mirë që fondet të shkonin në këto xhepat e personave të cilin nuk jepin asnjë kontribut për bujqësinë, kjo ishte prapë më mirë të bllokohen për një farë kohë, të rishikohen pikat gjë që janë të specifikuara qartë në uzusin që është përgatitur në Bruxelles dhe ky uzus nuk është vetëm për Shqipërinë, ky është për të gjithë vendet e rajonit. Por ti s'mund të dalësh nga korniza që ata kanë përcaktuar. Qoftë sa ta thon duhet kontratë qiraje, kontratë qiraje dhe unë ky kontratë qiraje është pjesë e dotës. Por pavarësisht korrupsionit dhe burokracive me të cilat është ndeshur ai dhe fermerët e tjerë në zyrat e shtetit shqiptar, Damiana Zarko thotë se nuk ka ndërmend të rriqet. Dhe as të largohet nga Shqipëria, duke thënë se ky vend nuk bëhet. Ndërkohë që Prokuroria e Tiranës më datë 2 tetor 2023 e ka kaluar dosjen në SPAK për shkak se aty është regjistruar procedimi i ri. Unë jam një nga emigrantët e rikthyer në vend që nuk ka vendosur të riemigroj, kështu që do luftoj këtu, po do luftoj këtu ose do luftoj në këtë vend. Kjo është domethënë luftë për të përmirësuar jetën time, jetën e fëmijëve të mi dhe në radhë parë, njërë që fillon nga jeta dhe fëmija, se në qo se ne do e lëmë shu, ata prap e njëta situatë do vazhdoj, ose do ikësh në vend këtë vend. Unë se kam një plan të rikë nga Shqipëria, kështu që lufta është ajo që më shtynë.